që kjo të jetë përshkallëzuar. Komisioni i Shëndetësisë shqyrtoi këtë të martë dhe miratoi projektligjin e qeverisë që detyron studentët e mjekësisë të punojnë 5 vite në Shqipëri në këmbim të marrjes së diplomës. Në të kundërt, duhet të paguajnë kostot reale të studimeve. Ministri i Arsimit Elvis Kushi tha se kjo bëhet me qëllim frenimin e largimeve të bluzave të bardha, si dhe për të motivuar mjekët që të vazhdojnë të kontribuojnë për Shqipërinë. Ky ligj nuk detyron askënd, por i vendos përpara një zgjedhje. Të gjithë ata që do të studiojnë për mjekësi do ta pranojnë këtë kusht që përpara. Për të parandaluar largimin e mjekëve drejt vendeve tuaja, ka nisur ndër vite rritja graduale e kuotave për programin mjekësie përgjithshme. Arsimi i lartë publik nuk është falas. Pa tjetër në shumicën e vëndeve, çdo universitet ka tarifa. Ligji, o bëhet tani, o do bëhet pas një viti. Por, po u bë pas një viti, ku e dim në çfarë ndodhte dhe gjatë këtij viti. Deri tani i ka liberalizuar Gjermania. Por, informacionet që kemi mund t'jenë dhe shumë shtetet të tjera që në një kohë shumë të shpejt mund t'i liberalizojnë procedurat, mund t'jetë Suedia. Pra mund të nxiten edhe më shumë mjekët tan për të shkuar drejt vendeve. Nën kryetari i Partisë së Lirisë Petrit Vasili kërkoi që kushtozimi i arsimit të bëhet vetëm nga kriteret e aftësisë. Ndroni më vendet, ndroni vendet. Lëreni partinë ande, hajdeni këtej. Pastaj mund të vijemi komenti të tilla përpara. Ky është vizioni. 5 vjet ka shpirtin me pyetje. Fillon 2023-2027, mbaron 2027-2028. Kjo e ka zezën të bardhë. Marr kurajën, thot ligji, që po zgjeta punën ty, po dha kate, pasaj në fundu të jap diplomën. Që do jap diplomën? Po përgjegjësin e këti vitit që ma shpërdorove ti mua, se s'pate mundësit. Kush ma rikuperon? Apo ti e shteti, bën qatë duash, ti me merë, mi jep të tëra. Ligjvënësja e opozitës Albana Vokshi kërkoj nga qeveria të mos kaloj me procedur të përshpejtuar projektligjin, por të bëj konsultime me mjekët dhe studentët. Nëse ka sjell me procedur të përshpejtuar, si që futet brënda natës sot për nesër, në mënyrë traktare, sepse i tha tre pasaj e bët pesi si kur po luanit kungulleshka, atë ne kërkojmë, bëjeni një kërkes të shtyhet dhe të marim kohën e dur. Ka pritur 10 vjet pa shëndetësi falas, pa shërbime, pa spitale, pa etj. Le të presim dhe disa muaj derisa të miratojmë një projektlig që i shërben tamam të rinjve. Nuk jemi në diktaturë. Studentët e mjekësisë kanë kundërshtuar rash për nismën ligjore të qeverisë që i detyron të punojnë në Shqipëri me 5 vite punë, ndërsa kanë paralajmëruar protesta të vazhdueshme.